Vetëm 5 muaj larg, por kapiten Erdenis Gurishta ndjen mall për familjen, shkodrën e vllaznin. Tashmë si një lojtari që s'ka 1948 Sofia në Bullgari, Gurishta ndodhet për pak ditë në qytetin e tij, ndërsa tregon se aventura bullgare po shkon shumë mirë për të. Ishte një kthim detyruar sepse u riktheva për shkak disa procedurave të letrave. Kur u riktheva, më thanë drejtë, më kishte marrë malli për shkodrën, më kishte marrë malli për njerëzit e mi të shtëpisë. Ndoshta edhe më mirë se që kisha menduar, sepse stafi teknik, po ashtu shokët e ekipit më kanë pritur shumë mirë. Shumicën e ndeshjeve kam luajtur titullar, kam bërë paraqitje të mira. Kampionati bullgar është pak më lart se kampionati shqiptar, është më i shpejt, ka skuadra shumë më të forta. Këtë periudhë nuk e se kam pritur ftesën, duke pas parasysh paraqitjen e mirë që ka bërë ekipi shqiptar dhe jam shumë i lumtur, sepse është pothuajse me një kamp në European. Do vazhdoj të bëj punën time. Si dihet. Nga Bullgaria, Gurishta ndjek çdo ndeshje të vllaznisë. Ky sezon ka nisur me probleme, thotë ish kapiteni, ndërsa shprehet qartë se lojtarët e afruar, jo të gjithë, e meritojnë fanelen kuqe blu. Vllaznitë kanë pas pak më probleme, ti jam realist, nuk e di ku java e fajin, ndoshta do ndrrime të shumta sepse janë larguar shumë lojtarë titullar në sezonin e kaluar, janë afruar shumë lojtarë të ri që ndoshta dojnë kohën e vet për ambientim. Lojtarët e afruar nuk janë gjithë për vllaznitë. Stafi drejtues, stafi teknik që marrin përgjegjësi për lojtarët, nuk është faji lojtarëve, ato lojtarë që janë afruar ndoshta as cilësi kanë. Për Gurishtën, vllaznia duhet luftoj shumë për vendin e katërt që të dalë me Final Four, sepse tre vendet e para për mbrojtësin i kanë sigurta: Tirana, Ignatia dhe Partizani. E shikoj shumë vështirë sepse tre ekipet e para, i shikoj Partizani, Ignatia dhe Tirana, që besoj se e kanë pothuajse të sigurt katërshën e parë, dhe ajo lufta do jetë për vendin e katërt. Dhe shikoj që vllaznia duhet luftoj shumë për atë vend. U largua nga Shkodra sepse drejtuesit e vllaznisë nuk i qëndruan premtimeve për të dhe nuk kishin objektiv titullin kampion me kuqe blut. Dëshira ime ka qenë me qendru të vllaznia. Kur jam ul me stafin për me fol për vazhdimin e kontratës, përgjigjja ime ka qenë shumë e shkurtë. Unë jam i gatshëm me vazhdimin e vllaznisë. Nëse ju jeni të gatshëm dhe jeni të lumtur që unë me vazhdu me ju, jam gati. E kam pa që dëshira jam e shumë më madhe se dëshira atyne që me vazhdu. Para se të përfundu në kampionati, jam mullë me dojtusat, kam fol, nërëshim kanë thanë para se me përfundu kampionati, pas taj në përfundu në kampionatit, nërëshim ishin fjallë. Plani që ato kishin, nuk ishte ndoshta një plan shumë serios për pretendimin e titullit kampion. Fjallët e dojtusave kanë qënë që do bëj një ekip konkurus. Asirës të me në thamë që të bëjmë një ekip për kampion, në duke isha nej në Shkodër, por duke isha nej në qofë të klubi do më kishte dashtë dhe në qofë të klubi do kishte bëjmë një ekip për kampion. Në momentin që jam largu nga vllaznia, kemi qenë jo pak disa rroga mrapa, por kemi gjetë një marveshje me presidentin, që ato rroga duhet pagueshin mërënda një afatit saktum. Presidenti e ka shlytë në thamë një pjesë pages, pres që të në paguje dhe pjesën tjetër. Gurishta e ka një peng për 9 vite e ti tek vllaznia, i mungon trofeu i kampionit. Kanë kaluar 23 vite pa titullin dhe aso kohe kapiteni ishte vetëm 6 vjeç. I vetëm i peng në Shkodër është nuk arrite me dalë kampion. E kisha shumë dëshirë, kisha një anër që dalë kampion me ekipin tem zemrës, me ekipin e vllaznis. Kam qenë shumë i vogël, kur vllaznia ka fitu trofeën për herët fundit, kam shku sa gjemë me babën tem. Vllaznia nuk meriton ka shumë vite pa një titull kampion. Për mbrojtësin, Tomas Bërdariq është trajneri më i mirë që i ka ardhur vllaznisë, për sa kohë ishte pjesë e kësaj skuadre. Bërdariqi është trajneri më i mirë, jo vetëm për vetë faktin që rikthej trofejnë Shkodër, rikthej shumë emocion, rikthej një futboll shumë sulmues, rikthej atë që kishte mungu te vllaznia për shumë vite. Mes fushori Ardit Krymi, me cilin u rrit që në akademi, është miku i më i mirë që Gurishta la tek vllaznia, por nuk harron edhe disa të tjerë. Pa diskutim, një ndër to është Krymi, jam rrit që i vogël me të, një ndërmisht më të mirë. Po ashtu edhe Esati, Loriku, Bekimi, Esini, të janë miqtë mirë që maj kontakte shpeshta me to dhe ja ore më të mirën. Erdenis Gurishta është një prodhim i Akademisë Vllaznia. Për 9 vite luajti me ekipin e parë ndërsa mbajti edhe shiritin e kapitenit, duke u kthyer një prej lojtarëve më të rëndësishëm si mbrojtës i djathtë. Këtë sezon vendosi të japë lamtomirën Shkodrës për të firmosur një kontratë në Bullgari me CSKA 1948 të Sofjes.